Mundtense është përkeqësordhje në sjellje të tillë në kuvend, edhe plasimi fotografive të tilla, sepse ato prekën thellë në dinitetin edhe të grave, por edhe gjithë atyre që kanë pas probleme me forcat paramilitarë dhe forcat tjera serbe në Kosovë, se ka ekzistuar dhunimi, do të të çështje e qartë, e ditur, se ka ekzistuar agresioni serbe, do të të shpashtu shumë e ditur, se ka ekzistuar gjenocidin në një formë, është e qartë. Mirë po, unë konsideroj se gjitha këto do të duhet jenë çështje e drejtësisë, çështje e gjyqësisë, dhe që në këto procedurat të përfundojnë. Për neve është e papranueshme plasimin një fotografie të tillë, do të pa ditë burimin dhe pa ditë saktësinë e fotografisë, mirë po, po ashtu nuk e shoh në këtë rast përgjese vetëm zonin Brovina për këtë situatë. Unë shprehi një keqardhje që asaj i ka ndodhë, kjo sepse është një grua cila në një formë e ka një histori të sajtë angazhimit dhe për drejtate grave dhe për drejtate e njeriut, por është problemet e politikat e panë, do të atë atyre që sot janë në pushtet, edhe të partijës demokratike dhe të subjekteve tjera që ata dojnë me gjdo kusht me majtë pushtetin duke prodhuar skandale edhe duke prodhuar situata në mënyrë që përmes tyre të ambulojnë atë që farë sot po mungon Kosovë, që po mungon një qeverisë drejtë edhe po mungon zgjidhja e problemeve të qytetarëve dhe korrupsioni i lartë. Sa i përket zonjën Saraqaj, jo e ka dhënë deklaratën e vetë, ka dalë edhe prej deklaratës sa lexova në prokuroritë zonjës Brovina, që ajo në asnjë formë s'ka qenë e lidhur me atë, që do të thotë se ja ka dorëzuar s'është marrë me atë çështje, mbetet çështje e drejtësisë këtë ta zgjidh, por nuk është mirë që ne për shkak të nevojave politike që dikush të gjejmë bules të mirë me këto çështje edhe ta hidhrojmë në një formë opinionin tonë si nevojiten gjëra të tilla tani, si nevojiten as grave që kanë pas probleme me dhunimeve që statistika tregojnë se në rreth 20.000, as burrave që po dalin se edhe disa prej tyre, as medjave që në atë formë të plasojnë para opinionit, sepse jenë çështje cilat në një formë prekun dinitetin e çdo njeriu, çdo familje edhe dinitetin tonë shtetëror.